Kryebashkiaku në Tiranë, Serion Velje. Ne do ndalemi në zhvillime të tjera, do ndalemi në zhvillime nga Kosova. Kryeministri Albin Kurti ka biseduar në telefon me kancelarin e Gjermanisë Olaf Scholz. Këtë e ka treguar zëdhënësi qeverisë federale, siç thuhet në njoftim. Kancelari theksoi mbështetjen e qeverisë federale për integrimin evropian të Kosovës dhe rikujtoi rëndësinë e dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian mes Kosovës dhe Serbisë dhe zbatimin e plotë të marrëveshjes së Ohrit, ku përfshihet dhe asociacioni komunave me shumicë serbe. Po ashtu, kancelari gjerman ka përshëndetur vendimin e zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese të Kosovës për manastirin e Deçanit, ndërsa ka nënvizuar rëndësinë e hapave konkrete drejt themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe nga autoritetet e Kosovës, edhe në kuadër të aplikimit të Kosovës për anëtarësim në Këshillin e Evropës. Scholz dhe Kurti janë dakord të vazhdojnë shkëmbimet e tyre të hapura dhe të orientuara drejt rezultateve dhe të mbeten në kontakt, ka thënë ndër të tjera zëdhënësi i qeverisë federale gjermane.